për ta përmbyllur bisedën, një pyetje e fundit. Mendoni që PSD do ta shfrytëzoj këtë moment për të kapitalizuar, po themi, gjithë pakënaqësinë e qytetarëve të Kosovës, mbështetësve të vetëvendosjes për asociacionin dhe atyre që deri tani kanë mbështetur zotin Kurti me ata hashtagun e famshëm me kryeministrin se ishte kundër asociacionit dhe a mendoni që tani PSD që i di mjetet se si vetëvendosje bën opozitë, se janë ata që kanë bërë opozitë në vetëvendosje, janë njerëzit që janë sot në PSD, do të mund ta kapitalizoj këtë pakënaqësi të qytetarëve ndaj vetëvendosjes për të rritur ndikimin e saj në politikë, në arenën politike në Kosovë? Sigurisht do të tentojnë ta shfrytëzojnë edhe PSD apo edhe parti tjera opozitare, por ajo që është më rëndësishmja, nuk është asociacioni ai pika që të sjell vota apo të humb vota. Qytetarët e Kosovës kanë edhe para dy vitesh, po edhe në të kaluar, si gjithku në botë, votojnë për ekonomi, për prosperitet, për dinitet, për sundim të ligjit. Kjo është ajo që është duke munguar nga agjenda e të gjitha partive politike. Edhe PSD-ja, por edhe partitë opozitare, nëse nuk kanë përgjigje për sfidat ekonomike me cilat po përballen qytetarët e Kosovës, nuk do të kapitalizojnë. Se është në fakt e dhimbshme që e i tërë debati politik në Kosovë është fokusuar jo vetëm me dialog, po sidomos të çështja e asociacionit. Nuk po dojmë e zvoglu, se është pikë e rëndësishme sepse prek funksionimin e Kosovës si shtet për brenda. Me që të ka tema tjera që janë edhe më të rëndësishme për shtetarin, e të cilat të cilë po mungojnë nga debati politik sër. Ajo është pika që dhe ta vendos fitullë që nashëm të zhjede tashme, e jo asociacionit.